Kjo video mundësohet nga In-House Decor. Jo vetëm në luftë për krijim, por edhe një Inter që fikson më njëherë rekorde që në fillim të këtij kampionati të Serie A. Skuadra e Simone Inzaghi ja ka dalë të shënojë për 24 ndeshje shradhazi mes kampionatit aktual dhe atij të kaluarit. Një seri rekord që ka barazuar atë të realizuar në sezonin 49-50, kur në stol ishte Giulio Capelli, por duke u kthyer te e tashmja, skuadra Zikaltërit duket se funksionon për mrekulli të paktën sa e takon kampionatin. Në total deri tani kanë shënuar 18 herë dhe vetëm në 1960-1961 Interi kishte shënuar kaq shumë pas vetëm 5 javësh, ndërsa duke llogaritur 5 kampionatet më të mira të Evropës, Zikaltërit gjenden vetëm pas Barnit me 20 gola. 1. Si fitoret e Juventusit në këtë sezon të Serie A, po të mos kishin fituar me Specian, Bardezi do të barazoni rekordin negativ të 1955-s, viti i vetëm kur ata nuk kishin asnjë sukses pas 5 javëve të para. Torinezët që gjenden në vendet e fundit të renditjes, nuk kanë më kohë për të humbur sepse të tjerat po ecin shpejt dhe prandaj Bardezit nuk mund t'i lejojnë më vetes të humbasin terren. E rigjitur. 13 si pikët e Milanit, pas 450 minutave të luetura. Start e për pozitiv sezoni edhe në termat e lujes për kuqezit, që u përballën sërish me Venecia në Serie A pas 7150 ditësh, ose saktësisht 19 vjetësh. Fitoria bën që të besuarit e Pioli të barazojnë rezultatin e kampionatit të kaluar, atëherë kur kishim mbledhur po 13 pikë. Stoik. 4. Si asiste të shërbyer nga Nicolò Barella. Vetëm Pogba me 7 ka më shumë se sa ai ndër 5 kampionatet më të mira të Evropës për këtë sezon. Lider. 4 janë edhe sezonet e më parshme kur Napoli kishte fituar 4 ndeshjet e para të kampionatit, e në të gjitha rastet, ishte renditur për herë në 5 skuadrat më të mira në fund, por kur në krye të renditjes. A do t'ja dalë këtë herë? 23. Si vite që ka Sampdoria që nuk arrin të fitoj me Napolin, që ka dalë gjithmoni pa mundur në 19 duelet e fundit. Ishte sezoni 97-98, kur Dorianët fitonin 2-0 me dopjetën e Legl. 11. Si golat e shënuar në 4 javë nga Lazio, që ja kishte dalë vetëm një herë më parë në 1934, të bënte një gjë të ngjashme. Ashtu si për Torino nga ana tjetër, fitoria e tretë radhës i mungon nga marsi 2019. 1500, si fitoret e Interit në historinë e vet në kampionatin italian. Zikaltrit e kanë arritur këtë finish pas 91 vjetësh, 11 muajsh dhe 15 ditësh nga fitoria e parë në tetor të 1929-s kundër Livornos. Historike.